Tema që do trajtojmë sot janë shkrimi formulave dhe zëvendësimi vlerave në formula. Fillimisht përkufizojmë se çfarë është një formulë. Një formulë është një rregull që tregon si përcaktohet një mallësi në varësi të disa mallësive tjera. Së ndryshe, formula është një rregull i përgjithshëm që paraqet lidhjen ndërmjet mallësive të panjohura. Në gjuhën tonë matematikore, formula për njësimin e syprinës së trekëndshit është syprina është e barabartë me 1/2 bazë herë lartësia e trekëndshit. Fillimisht, për të kuptuar se çfarë është një formulë, duhet të dimë se çfarë përfaqësojnë ndryshoret e kësaj formule. Për shembull, në formulën tonë, syprina e trekëndshit 1/2 bazë herë lartësi, dimë që S-ja është syprina në njësi katrore e trekëndshit. Me B të vogël kemi shënuar gjatësinë e bazës së trekëndshit dhe me shkronjën H lartësinë e trekëndshit. Pra shkronjat S, B dhe H janë ndryshore, ndërsa 1/2 është një mallësi konstante. Një ndryshore në njërën anë të formules quhet ndryshe e pa njohur e formules. Ajo shprehet në varësi të të dhënave të tjera në formulë. Për shembull, në formulën tonë S-ja 1/2 bazë herë lartësi, S-ja syprina është ndryshe e pa njohur, pra është shprehur në varësi të bazës dhe të lartësisë të trekëndshit. Në qovë se marrim formulen y barës me 3x, për sëri y-ni në këtë rast është i pa njohuri dhe duam të gjejmë atë. Për shkruar formulat dhe për të paraqitur situata nga jeta përditshme, duhet kemi parasysh 4 hapat kryesor për shkrimin e tyre. Fillimisht, rënditim mallësitë përfshira në një problem ose në një situatë problemore. I përcaktojmë ato, pra të panjohuren, ndryshoret, konstantet e kështu me radhë, paraqesim lidhjen ndërmjet mallësive dhe së fundi shkruajmë formulën duke përdorur gjuhën algebrike. Ushtrimet për mësimin e parë janë në faqen 307. Në faqen 307, ushtrime 17a, ushtrimi parë, dytë, tretë, dhe në faqen 308, ushtrimi 4. Po marrim fillimisht sqarimin e ushtrimit, një shembull. Në qoftë se kemi y-nin të panjohur dhe x-in e dhënë,